Deputeti i Vetëvendosjes Dimal Basha ka deklaruar se emisari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak nuk po trajton Kosovën në të njëjtën mënyrë siç po bën me shtetin e Serbisë në kuadër të dialogut. Madje mos heqja masave nga Bashkimi Evropian për Kosovën, sipas tij shpërfaq formën e pabarabartë trajtimit që emisari Lajçak i bën palës kosovare për një dialog. Kjo shpërfaq formën e pabarabartë trajtimit që na e bën Lajçak. Lajçak duket sikur i lë disa marrëveshjet tona anash ose i lën në fund, ku ne nuk pajtohemi për shkak se duhet këtë sekuestrim të zbatimit të gjitha marrëveshjeve. Me fjalë të tjera kërkojnë barazidhje implementim të gjitha marrëveshjeve, e Lajçak nuk duket që po e kryen, tha Basha. Sipas deputetit të Vetëvendosjes, me qenë se ka një dakordim mes paleve kosovare dhe emisarit Lajçak, përfaqësuesi i lartë i BE-s Josef Borrell do duhet i dërgonte letër vendeve anëtare të BE-s për heqje të masave kundër Kosovës.